Asociacioni për iniciativa demokratike, Adi në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Rinore Manastir, mbështetur me projektin e USAID-it për shoqëri civile, ka realizuar projektin Analiza e politikave dhe distribuimi i resurseve lokale ndërmjet bashkësive etnike në rajonin e Pologut dhe të Pelagonis. Si pas ekspertit Bekim Kadriu, qëllimi analizës është pasqyrë gjendjeve me diskriminimi në 4 komunat të cilët i përkasin rajonit planor të Pologut, Gostivar dhe Tetov, dhe ati të Pelagonisë, Manastir dhe Prilep. Ai më tej theksoi se gjendja me diskriminimin është pasqyrë në aspekt të politikave strategjike lokale, kornizën ekzistuese institucionale dhe vlerësimi i efikasitetit të tyre në praktikë nga ana e popullatës lokale. Nuk mund të thuhet një gjë e tillë në këtë moment. Mund të them se në përgjithësi percepcione janë të njëjta. Do të thënë në çdo komunë, do të thënë supozohet ose percepcioni është se sundon diskriminimi etnik dhe diskriminimin në bazë të përkatësisë politike. Dhe në gjithë komunat. Tani komunat mund të dallojnë njëri nga tjetri në atë se sa janë për shembull institucione të gatshme ta luftojnë diskriminimin. Për shembull në raport konkretisht komuna e Tetovës është pak më e përgatitur se komuna e Gostivarit. Rasti konkret. Mirë, po këta janë detaje dhe ju thash nuk është qëllimi një ne të konstatojmë që themi se ja komuna e Tetovës është më mirë, komuna e Gostivarit. Dhe qëllimi është që thjesht të vërehet se ku ka për shembull mangësi, ku duhet të përmirësohet gjendja, ku ka hapësirë përmirësim, a ka hapësirë shumë për përmirësim dhe për avancim, dhe eventualisht të rritet niveli i vedijes edhe të qytetarët, edhe të institucionet, edhe të organizata që qeveritare për ekzistimin e diskriminimit. Në këtë analizë është përfshirë gjendja diskriminimit në rajonin e Pologut dhe Pelagonis. Si pas analizës, në shumicën e komunave të analizuara mungon sistemi ndjekjes dhe vlerësimi implementimit në mënyrë plotësuese. Dokumentimi i procesit ka hapësirë për përmirësim në të gjitha komunat e analizuara. Komisionet për mundësitë e barabarta ndërmjet grave dhe meshkujve nuk e luajnë rolin e mirëfillt në komuna, gjithësisht i analizojnë dhe të përmirësojnë dokumentet në aspekt të garancisë së mos diskriminimit dhe mundësive të barabarta.